Gjenden 209 pjesë trupash dhe kutia e zezë. Punonjësit e emergjencës në Rusi kanë filluar kërkimet ditën e sotme për pjesë të trupave të udhëtarëve pas aksidentit fatal të avionit një ditë më parë, ku kanë mbetur të vdekur 71 persona që ishin në bord. Presidenti Vladimir Putin ka urdhëruar një komision të posaçëm për të hetuar se çfarë shkaktoi aeroplanin AN-148 të Sarakov të rrëzohej jashtë Moskës, pak pasi u nis për në Orsk, në rajonin e Orenburgut, rreth 1500 kilometra në juglindje të kryeqytetit. Ndër shkaqjet e mundshme që kërkojnë hetuesit janë kushtet e motit, gabimet njerëzore dhe gjendja teknike e aeroplanit. Pamjet e kapura nga një kamera u postuan në internet të hënën dhe avioni dukej si një top i madh i zjarrt në mes të qiellit. Tani janë gjetur 209 pjesë trupash të udhëtarëve që kanë humbur jetën në të.